Përshëndetje Ministra Televizionit 21, ndodhemi në festivalin e gastronomisë këtu në mes të Prishtinës. Sonte është një natë pak më speciale nga natët e tjera, sot është nata turke. Do të dëgjojmë muzikë turke, do ham ushqim turk, ta shohim se çka do të kemi sonte. Takohemi sërish me Astritin, po prej Gjakovës tash jemi në Prishtinë. Sonte është nata turke, Astrit, si po shkon nata? Sonte është nata jonë. Faleminderit që na përcjellni me krejt rrugëtimin tonë prej Gjakovës në Prishtinë edhe në Berlin, keni me ardhur kismet. Miro ka shkon, është që omus, shumë familjar, kemi një super delegacion nga Turqia që kanë ardhur, dikon rreth 30 veta, kuzhinier që janë duke përgatit nga regioni Gaziantepit, kush nuk e din është një nga regionet me ushqimin më të pasur në Turqi, që është edhe në mbrojtje të UNESCO-s. Kanë ardhur këtu, jemi duke folë për gastrodiplomacinë, si promovohet vendi përmes ushqimit dhe gastronomisë. Është një atmosferë shumë e mirë, do të kemi muzikë turke. Do thotë është një natë e miqësisë mes Kosovës dhe Turqisë. Apo mirë pritet, ai ka arrit pritshmëri ta kanë ardhur njerëz sa ke prit. Po, jo duke ardhur njerëz zona. Kemi njerëz të ndryshëm që vinë, që dojnë ushqimin, që i dojnë aktivitetet tona, që sonde kemi vetëm, jo duke arë njerëz, veç zakonisht në oranon mushët, këtu vetëm se thuja se o mbush, para të gastronomisve që është mbush, ka ekstrem interesin për sonde, kështu që unë e povesoj që edhe njerëz po knaqen, dëri që tashtë kemi komentet shumë pozitive. Astrit, apo mendon që vitin arshëm me qu dhe me nëj pik tjetër festivalin e gastronomisë? Besojmë që në Kosovë dhe ta bëjmë edhe dikun tjetër. Është viti parë që e dërgumë në Gjakovë. Prishtina veç është që sa vit, e kështu që do të shikojmë, do të mendojmë për cilin nga qytetet tjera. Me 2-3 tetore kemi në Berlin, kështu që po dalim jashtë. Ndrojmë pak ambientin. Komplet jashtë regionit. Astrit, shumë faleminderit, një natë sa më të mbarë. Për krajën e juve që vazhdimisht na përcjellni, e vlerësojmë shumë, jeni shumë të mikpritur çdo aktivitet tonin dhe ju falenderojmë shumë. Jemi me zotrin Ramazan Yılmaz, përgjegjës sa i përket ju në zemrës, drejtor. Do ta kemi një intervistë të shkurtër bashkë me zotrin Ramazan Yılmaz. Përshëndetje. Përshëndetje. Tash e sa vite funksionon ju në zemrë këtu në Kosovë? Institutin në zemrë funksionon që prej viti 2011 në Kosovë, ka qendër në Prishtinë, në Prizren dhe Pej, kryesisht merret me kurset e gjuhës turke, po ndërkohë edhe aktivitetet kulturo-artistike që lidhin të dy shtetet. Bashkimi jo vetëm në gastronomi, por edhe në shkollim, duke ditur se ju në zemrë bashkon edhe shkollat e ndryshme. Sa të motivuar janë pjestarët e ju në zemrës të vazhdojnë edhe sa të lidur janë me popullin shqiptarë? Që prej femelimit e tërtutje kemi bashkullin me shumëta me institucionet tjera të turke, dhe më thëmë duke përfshirë edhe gjuhën, kurset dhe gjuhës turke, po ashtu edhe në edukim, si që jemi sot edhe në një aktivitet të gastronomis, edhe gastronomia është pjesë e kulturës, pra ndaj është në fushën tonë, kinematografia, teatri, muzika, dhe gjitha ato, dhe më thëmë, e përfshim, mundohemi të bëjmë shumë aktivitetet në këto fusha, si e tjilë nga vlerësojmë shumë bashkëpunim, po ashtu edhe në saj përket pyetjes parë që thatë, kërëm pas shumë pikat të për bashkë të ndër me dy popullëve, na nuk i ndihim vetën si në vend të huaj, si kur jemi në vendin tonë. Si a thash, do më thonë, na nuk kemi vështërsi, këtu të zhvillim aktivitet asi që gjejmë shumë pikat për bashkë të saj përket dy kulturave, andaj jemi të kënaqur, jemi të motivuar dhe shpesojmë që edhe tani tutje do më thonë, do të bëjmë punë të mira. Duke e ditur se ju ishit urë lidhëse për natën e mrekullueshme të sotshme, natën turke këtu në sheshin e Prishtinës në festivalin e gastronomisë, a ishte e vështirë kjo urë lidhëse?
Sa ishte e lehtë, ishte aq e vështirë. Kemi të bëjmë me një ekip prej 22 vjetash që kanë ardhur prej Gaziantepit, kanë udhëtuar rreth 1000 km prej Gaziantepit në Istanbul, pastaj në Prishtinë. Po aq, organizimi ka qenë vështirë normal, siç e gjeva më së miri dim na stafin që punojmë këtu. Kemi pas 2 ditë aktivitet në Prizren, sot jemi këtu. Po, kërë shofim që rezultati është pozitiv dhe jemi bashkuar popullin e Kosovës, popullin e Turkisë këtu, edhe përfaqësues tjerë institucionet që vinë këtu, edhe është në atmosferë këndshëm, edhe pjesa e lodhjes, vetëm është detaj. Kjo është aktiviteti i parë juni nësaj përket gastronomisë që i bëjmë pjesë në një festival të tillë, pasi që është parë, na tash këtë du mendojmë të shëndrojmë tradicionet dhe çdo vit me grupe tjera, me rajone tjera, të marrim pjesë në këtë festival madhështor. Shumë faleminderit për sonte. Faleminderit shumë. Si shefe e kuzhinës, apo është e vështirë gatimi? Po, me produktet e Dukatu Dimantova nuk është vështirë gatimi me bo. A ka pas kërkesat ushqimit të ditë të fundit? Po, ka pas janë pëlqy. Apo pëlqyet ushqimi dhe cili është ushqimi më i kërkuar momentalisht? Po pëlqejet shumë, është këto rizatët, makaronat, këto. Qysh po shkon nata sonte? Shumë bukur, qysh po shihet janara dhe disa shumë. Kërëjmë të pregatit sene, ambient i mirë. A i ke për cilë net e tjera të gastronomisë? Po, gjithë natë kam qenë këtë, pej ditës parë që ka fillu, edhe ashtë në Gjakovë që ka qenë, jem ku në la tjekun, po. Shtu që super, nuk kom do një komend me thonë. A i e knasht me gastronomi në Kosovë? Po i mirë, së kesh valo, i mirë. Mirë, po kam punë krejtë. Qysh po shkojnë netet në Gastronomi Fest? Mirë shumë, mirë, po duket edhe pak dita kanë mita më shumë mirë. Ta merë menja që nëjë qytetit është i mungu për pos Gjakovës e Prishtines po i mungon Gastronomia Fest? Besoj që pu, sa ma shumë se me pos që si festivale, besoj që konsumatorët, klientat jënë të informum me firma me këtu kompani që punojnë me ushqime, edhe besoj që shkon ma mirë për çdo firmë që punojnë. Cilit qytet po i mungon Gastronomi Fest? Podujevës, besoj. Besoj që Podujevës. A i ke përcjell krejt anetet? Po, çdo natë më kam këto. A i e knaq? Po.